Bizneset në Shqipëri duket se janë më të interesuara për të shtrirë aktivitetin e tyre dhe jashtë kufive. Nga të dhënat nga Drejtoria e Pronësisë Industriale, rezulton se më shumë biznese kanë përzgjedhur regjistrimin e markës edhe në tregjet e huaja, se sa brenda vendit. Të dhënat për 2022-shin tregojnë se aplikimet ndërkombëtare zën 63%, kurse aplikimet kombëtare zën 37%, nga të cilat aplikime kombëtare nga aplikantu huaj zën rreth 13.6% dhe aplikimet me aplikant vendas zën rreth 23.3%. Pavarësisht se aplikimet ndërkombëtare dominojnë, duke i krahasuar me vite më parë, ky trend rezulton në ulje të lehtë, 2% vetëm për 2022-shin. Ndërkohë gjatë vitit që lan pas janë depozituar 10 kërkesa nga subjektet shqiptare që kanë kërkuar shtrirën ndërkombëtare të aplikimeve të tyre, nëpërmjet marrëveshjes së Madridit, në të cilën shteti shqiptar është pal. Nga ana tjetër janë lëshuar 2016 certifikata ndërkombëtare për bizneset që kërkojnë shtrirjen e markës për tej kufive, ndërsa certifikata regjistrimi marke kombëtare janë lëshuar në total 963. Për bizneset shqiptare të cilat regjistrojnë markën kombëtare brenda vendit, numri aplikimeve arrin në 735 nga 1165 aplikime për 2022-shin. Për ato biznese që përzgjedhin ripërtëritjen e markës, shënohet një trend pozitiv me një rritje 9.8% krahasuar me 2021-shin.